Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Sorega ka shëruar ndihmën e vendeve anëtare për Shqipërinë në betejën kundër koronavirusit. Në një komunikim në rrjetet sociale, ambasadori Sorega theksoi se shuma prej 50 milionë eurosh që BE premtoi për koronavirusin është grant e jo kredi, ndërsa ka garantuar se pavarësisht situatës së vështirë që edhe BE po kalon në betejën kundër COVID-19, ndihma e Bashkimit Evropian për tërmetin e 26 nëntorit nuk do ndryshojë. The money that was pledged by the European Union for the earthquake. Kjo shumë nuk është kredi, por është grant dhe tregon solidaritetin e Bashkimit Evropian ndaj Shqipërisë në këtë moment të vështirë. Kjo ndihmë nuk do të ndryshojë pavarësisht se vendet anëtare po përballen me këtë problem të vështirë të koronavirusit. Ambasadori ka shpjeguar rëndësinë e vendimit për hapjen e negociatave, i cili e çon Shqipërinë një hap më pranë BE-s, duke saktësuar etapat që do të vinë pas këtij momenti. Është synimi ynë që të prezantojmë kuadrin negociues së bashku me raportin e progresit në qershor. Më pas u takon shteteve anëtare ta miratojnë. Dhe nëse Shqipëria ka plotësuar kushtet, më njëherë më pas, presidenca, e cila në gjysmën e dytë të vitit 2020 do të merret nga Gjermania, do të thrasë konferencën e parë ndërqeveritare. Por para se të ulet në të njëjtën tryezë me vendet anëtare, Shqipëria duhet plotësojë disa kushte. Reforma zgjedhore e miratuar sipas rekomandimeve të OSBE Odirit, vazhdimi i reformës në drejtësi, funksionimi i plotë i gjykatës kushtetuese dhe të lartë, dhe në fund, krijimi i organeve të specializuara në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, SPAK dhe BGH. Shqipëria gjithashtu duhet forcojë luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit në bashkëpunim me vendet anëtare. Sipas ambasadorit të Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Sorega, vendimi për hapjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në BE është një vendim historik.